të gjithë në mbretërore të mbështetësit e kësaj alternative, po e familjes mbretërore, kena patur dëshirë që kjo të vazhdoje si edhe me princin Leka. Pra që princ Leka pra, të merte një grua, një bashkëshorte, jo nga Shqipëria, mbretërore, jo që ka rënë nga fronin, nga lufta e dytë botërore, tjera, tjera. Princi u dashurua me Elian. Pra, një gjë se martesat nga njëherë janë edhe interesat kombëtare, interesat politike, interesat edhe imazhi i tij. Dhe mbretëresha Geraldine ja ka rrit imazhin mbretit Zot. Kjo është vërtet dakord. Është vërtet. Se s'po ta thua. Fal, ja ta them unë se çfarë them. Nëse e keni lënë të prerë, po jep kontekstin. Pallati mbretëror ka qenë kundër martesës. Ishte një variant, po jep kontekstin e sakrificës që ka bërë për se mbreti ishte gjatë. Mbreti ishte akoma jetonte. Dhe dëshira jonë ishte të vazhdojë tradita. Pastaj një ndërmjet me ishte që na sugjeruan dy vajzat mrekullueshme të personaliteteve të Kosovës që të u banin. Edhe kjo nuk funksionoi. Dhe princi, pra, si thush, zgjodhi të njëoja tek te që kishin njëoja. Mesazhi ishte princi zgjodhi me zemër. Po, bravo. Zgjodhi me zemër, edhe kjo tash ne sigurisht pra duke u nisur edhe nga shumë paragjykime, me thënë atë që është, ne kishim dëshirë që mos vazhdonte me një vajzë nga Shqipëria. E mori. Tash jeta e tyne, po kanë bënë një dasëm që është gati i afrohet edhe dasmës së mbretit Zot. Po e mbajmë mend. Pra, e mbajmë mend të gjithë dhe kjo është gjë e mirë popullit shqiptar. Pra, e rriti imazhin e familjes mbretërore, të princit, të Elias edhe të Shqipërisë. Iri këtu mendit opinionit publik. Dhe kjo është ajo që ne na vret më shumë. Mirë se e mori, mirë që bëri gjithë këtë dasëm, po pse duhet natë? Vjen një moment se ato nuk mund të bëhen publike arsyet. Po vjen një moment që nuk mund të ecet. Pra nuk funksionon më lidhja me styrën martesa. Nuk funksionon. Dhe zgjodhen në mënyrën më civile, në mënyrën më qytetare, në mënyrën më dinjitoze me përcjellje dhe bëjë një pyetje ju lutem. Dinjitoz pse u përfundua kjo? Pse pra po ta them pra? Sepse ajo kamera, ajo kamera që ka rion ata ne. Ka filluar dhuna që nga momenti na si shikoni shkallët, a janë duke zbrit nga kati dytë edhe është përtej të ju ndihmë. Kam një pyetje për ju. Po i rikthem pyetjes së parë, se ndoshta nuk e kuptua. A ka qenë një mesazh i koduar publikimi i marrëdhënies së re nga ana e princit për të thënë që shkaqet e divorcit kanë ardhur për veprime të zonjës Zaria? Dgjoj. Unë vetëm një gjë po të garantoj. Në gjithë këtë histori, i edukuar po mesazh. Absolutisht, në gjithë këtë histori princi janë shkretësisht i pafajshëm, ka toleruar për i vite, i pafajshëm gjithë të curinë për të. Në një konflikt kam fajtë të dy asale. Në një konflikt. Cile është përgjigje Flavio thuaj? Nuk e ka ushtruar. E kanë kapur nga momenti këtë me dy të su. Pra për një thjesht ishte të shumë, zbëjkë shumë? Po, dako. Apo dhe ti kështë në mbretë. Ina, ju lutem se së shbash bisedim me ju të përfshime dhe avokatin. Avokatin, dhe në këtë moment e pikat të tjera për cilat ja vlen të analizojmë? Po, në procesin civil për zgjidhjen e martesës, fajësia nuk do të thotë diçka. Pra, kush ka iniciuar nuk është diçka për gjykatën. Unë mendoj se dhuna e ushtruar nuk ka ndonjë kuptim për gjykatën, për sa i përket zgjidhjes së martesës. Për sa i përket pastaj marrëveshjes që kanë bërë palët përpara notarit, gjykata nuk e ka për detyrim që ndonjëherë pranon marrëveshjen, sepse kur kemi një fëmijë të mitur, gjykata gjithmonë shikon interesin më i lartë i fëmisë së miturit. Pra pavarësisht marrëveshjes që mund të kenë arritur ata, për të lehtësuar procesin, ka rrezuar, ju lutem një sekond, kam mundësi se ka ndodhur gjykata për shkak të një marrëveshje e cila nuk kishte interesin më të lartë të fëmijës dhe pasurisë për fëmijën edhe raste të tjera. Gjykata ka rrezuar dhe palët janë detyruar të nisin proces nga e parë gjyqësor. Pra do të thotë, jo marrëveshja që kanë bërë palët është ligj. Pra, kurse të kemi të bëjmë interesin e një fëmije të mitur dhe kur kemi të interesin, dhe prandaj gjykata ka vendosur që princi të atakojë në pranitë të Dados. Urdhëro? Dhe prandaj gjykata së fundmi ka vendosur që princi të atakojë vajzën në pranitë të Dados. Patjetër, për një palë të tjetër, por unë mendoj se dhe zyra përmbarimore duhet të ishte një institucion tjetër shtetëror, po gjithsesi po e ka vendosur. Se kjo Dado janë avokatë që ku ka lindur. Kemi mundësi ta diskutojmë sërish së bashku. Shumë faleminderit deri në moment. Faleminderit shumë, faleminderit që qëndruat me ne deri në fund. Po, dua të them që është shumë e rëndësishme që një martesë mund të zgjidhet për çfarë do lloj arsye që një njeri dëshiron që të përfundojë këtë martesë. S'ka më dashuri, s'duam të rrim më bashkë. Paralelisht. Çfarë më shqetëson si kontradiksion është e mori se atë donte. Pra, ne bijem dakord që princi të merrte një grua dhe pa dashuri, vetëm se vinte nga një familje mbretërore e tjerë, dhe prap prano kemi një divorc me shumë lehtësi. Që do të thotë do të ishte po aq e rëndë një divorc në familje mbretërore. Pastaj, okay, gjithë të këshiltar, nga Elia, me gjithë respektin për artistin që është, kemi fotografe në princit, tani unë nuk e kuptoj princi për rebelohet ndaj oborit,
apo ndaj grave të tij. Se mua më duket më shumë si një rebelim ndaj oborrit, dhe ndoshta princi nuk e mban dot më këtë peshën, dhe ashtu kështu nuk është se ka ndonjë rëndësi, e kupton se ne nuk si jemi mbretëri. Po, është shumë kontradiktorë të thuash që ai duhet të martohej strategjikisht dhe në këtë moment nuk duhet ta pranojë oborrin, nuk duhet të pranojë nuk ka qenë aq strategjike, ka qenë po prap kundrejt ndjenjave. A ka mundësi të edhe diçka? Që un jam dakord në gjitha përrallat, ne marrim vesh që princi merr gjithmonë atë të varfrën se e do, kështu që princi është brenda pritshmërive të çdo vajze të vogël deri këtu. Pastaj kur futet pallati kemi një problem. Elementi trashëgimi nëse më lejon. Po edhe këtë, më një herë, 1 minutë këta dhe kaloj. 1 minutë shumë, 30 sekonda. Prit. Shumë. Duhet të kuptoj që gjithë kjo është një ngjarje me notë në Shqipëri, edhe për statusin që kishte princi, edhe bashortja e tij, edhe si aktor, edhe këto. Më një herë u fut politika, segmentet e politikës dhe segmentet e medias. Dhe dramatizuan aq shumë këtë. Se e politizua, e politizua. Çfarë titulli ka? Jo, ka shumë politika, nuk i hym kësaj. Denigrimi, ne kena histori të dhimbshme se mbreti Zog që ka qenë mbret në front. Ju lutem, nëse më ktheni një gjë për 45 vjet. Nëse princi bën një martesë të dytë dhe bën një fëmijë, mashkull. Po. Trashëgimia si funksionon në këtë rast? Kalon djalit apo vajzës? Ato çfarë edhe titujt, edhe Elias, edhe princeshës vogël, ja ka lënë edhe në kontratë edhe në marrëveshje edhe për zgjidhje. Pra ka qenë mirë trajtuar Elia në të gjitha drejtimet. Po nëse ai krijon një familje tjetër. A çështje tjetër pastaj? Martesa pra, dytë. Martesa tjetër është krejtësisht tjetër që s'ka të bëjë me këtë. Princi ja ka plotësuar të gjitha kërkesat që mund edhe kjo, jo se kapet gjykata. Trashëgimin zyrtare me djali potencial që mund të jetë fëmia i dytë. Nëse lind një djalë. A çështje tjetër, më edhe një nuk duhet hyrë në këtë debat. Po nuk duhet, po prit një herë se ju e keni menë kë fotografa dje ndërkohë që është kjo akoma. Ti, maksimumi dërnë Kosovë. Do njësën nga Kosovë, apo princin e Kosovë. Unë të them që marveshja nuk është dytirim për gjukatën gjatë procesit, por kja për ta lecuar procesin në kontaktet e vazhdushme të këtyre mundet. A mund të prishë dhe marveshje nëse pas nesër, princin martohet me fotografen, bërë një djallë dhe... Falë, në këtë do tjetër nëse princin të amë dhe në gjakë gjëtsie si për njëri u edhe ka bë vrasje. Shifet dhe. Ne, presin nga pritë. Jo, pritë. Me paqen, me gjo. A i prande për thoma qytetarë, se me paqen shqiptarë, a thur nuk kishte fiziku në princip ju këtë të marë. Ndi shumë. Po shqiptari, shqiptari, ka shqiptari. Jo, jo, jo. A i është prinsë dhe shqiptarë janë të qimbaj për shqiptarë, edicion i lajmeve me jërë më pas. Po jo, po pikrish të ka respektu.